Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Komiteti për çështje politike dhe demokraci i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës diskuton sot në Paris raportin për anëtarësimin e Kosovës në këtë organizatë ndërkombëtare, duke marrë shkas nga kjo presidenti Avjosa Osmani, pasi në letrën e raportueses dërguar Dora Bakojanicit qartësohet se krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është detyrim pas anëtarësimit. Universiteti i Prishtinës dhe i Arkansasit mbajnë sot një konferencë me temën Demokracia, të drejtat e njeriut dhe ndërtimi paqes. Me këtë rast, presidenti Avjosa Osmani në fjalimin e saj theksoi se NATO-ja ka një rol të madh në rindërtimin e paqes në Kosovë. Në kuvend është konstituar sot Komisioni Hetimor Parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të punës si pjestarve të shërbimit jashtëm të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Deputeti Haxhi Abdyli tha se është jo serioze qasja dhe mungesa e deputetëve në këtë komision. Ministri Arsimit Arbria Nëgafsi tha sot në Komisionin Parlamentar për Arsim se miratimi projekt ligjit për tekste shkollore është tejet i nevojshëm për të rritur cilësinë e arsim. Projekt ligji për tekste shkollore është në proces të lëzimit të dytë në kuvend. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi pritet të propozojë sot kryetarin e Mitrovicës Bedri Hamzën kandidat për kryeministër të ardhshëm të Kosovës. Kryetari i PDK-s ka ftuar sot konferencë për media ku Krasniqi pritet me propozimin zyrtar për Hamzën kandidati i PDK-s për kryeministër në zgjedhjet e reja parlamentare. Të paktën 76 palestinez raportohet të jenë vrarë sot në 24 orët e fundit nga sulmet izraelite në rripin e Gazës dhe qytetin Rafa, ku raportohet se për bombardime të rënda, ndërkohë 7 persona konfirmohet të jenë vrarë sot nga një sulm tjetër izraelit në një qendër reagimi emergjent në qytetin jugor libanez Al-Habrie. Dëgjuat lajmet shkurt, edicionit qendror në orën 16:00.